Z-Mobile, ofertë e re, paramenoni veti dhejti, mëni me folë me dhe kusha, dhe teze, tezaka, kunota, kunesh, bajanok, bajanesh, dialor, bashkëdhetor, për vetëm 3 euro, 4 euro papare. Qka bënin, telefone kene një ylli, ylli ninjas, 135, ylli ninjas, 2, ylli ninjas, 06, tarop, teneqe, kyqo, vazhdojmë, Z-Mobile. Hala në shpi.